Vetëm se janë një 5-6 Ta e kanë ditë paraprakisht se qysh ka me dalë, sepse me fitoren e Lëvizjes Vetëvendosje, sot kemi zhvlerësim të Gjykatës Kushtetuese, po sot kemi degradim të institucioneve, të ministrave, të deputetëve, dhe krejt kjo falë të një ylli që shndrit e ai është Albin Kurti. Shumë e thjeshtë. Mose ata në AKK që janë marrë me poezi, krejt kanë dështu. Po, unë po të them kështu. Këta kanë dalë, i kanë pas 5-6 orë. 5-6 orë nuk kanë dalë me qëndrim për vendimin e Gjykatës Kushtetuese. A i keni 80 vota? Jo, se nuk jeni ulë me bo marrëveshje politike. Shumë e thjeshtë është me gjetë një kandidat konsensual. Po na ju kena propozu juve. Ki mujtë me i qitë, ti si kryeministër, ka mujtë me i qitë kriteret të cilat lideri, kryetari i partisë politike nuk ka të drejtë me kandidu. Ka disa kritere, kish mujtë me i qitë disa kritere, edhe automatikisht ish pastru lista edhe i kishim gjetë një kandidat të cilin kishim mujtë me votu të gjithë. Atëherë ka kënë kundërshtim me qëndrimin e Ramush Haradinaj, e ka thonë unë po du mu bo president. Okej, po dhe ju i keni qitë kandidat e Lëvizjes Jo, jo, ajo ka qenë veprim juridik i juni që e këna bo në fund për me e fitu që të drejtë. Qëndrimi junë politik në fund ka qenë që Pse i qitët pra dy kandidat ju? Pse i qitët dy kandidat të Lëvizjes Vetëvendosje? Po më dëgjon. Ju kurgjë nuk keni bo me ato. Procedura është që duhet të filloj. Në pamundësi për ta zgjedhur të paktën duhet të filloj. Duhet të filloj një orë përpara dhe keni fillu edhe të e di që nuk i keni.